San Isidro ndodhet në pikën kufitare toksore më të ngarkuar në hemisferën perëndimore. Turistët vijnë nga Tijuana, njerëz që punojnë këtu vijnë nga Tijuana, por ata janë me dokumente. 15 minuta më larg në një tjetër vend kalim kufitar, Rosi Lerma punon në restorantin Miranchita. I have family in Tijuana. Kam familje në Tijuana. Nëna ime është atje. E vizitoj atë 2 herë në javë. Ajo është e sëmurë dhe e moshuar. Ajo u befasua kur dëgjoi lajmin për dislokimin e më shumë se 5200 trupave në kufirin jugperëndimor. I don't see the point on that. Nuk e kuptoj arsyen e dislokimit të tyre sepse asgjë nuk ndodh këtu. Nuk shohim kalime të paligjshme ose gjëra të këqija. Illegals or bad things happening here. Arsyeja e dislokimit të trupave është karvani i emigranteve nga Amerika Qendrore që po marshon drejt veriut. Presidenti Trump thotë se antar të bandave dhe njerëzit e këqij janë të bashkuar me karvanin dhe përshkruan atë si një pushtim të Shteteve të Bashkuara. Due to the large size of the potential caravans, për shkak të masisë së karvaneve që mund të arrijnë në kufi, Departamenti i Sigurisë Kombëtare ka kërkuar mbështetje të mëtejshme nga Departamenti i Mbrojtjes. It's really a message of hate. Është me të vërtetë një mesazh urrejtje. Nuk jemi në luftë. No todos los que vienen para acá en caravana. Unë nuk mendoj se të gjithë ata që po vinë në karvan janë të këqij. Ata po kërkojnë ëndrrën amerikane, më shumë stabilitet, me fjalë të tjera, një jetë më të mirë. Organizatat që ndihmojnë emigrantët janë duke u përgatitur për një ardhje të mundshme të karvanit këtu. Ne jemi në gatishmëri të lartë, duke kuptuar se kjo mund të ndodhë. Qendra e Shërbimit të Bashkuar Kristian tashmë ofron strehim të përkohshëm, veshje dhe ushqim për disa nga njerëzit që janë ndaluar nga patrulla kufitare, janë kontrolluar dhe liruar në Shtetet e Bashkuara. Ata janë të burgosur që po monitorohen me rraf të kyçit të këmbës. Ata nuk kanë para, kështu që shumë prej tyre nuk mund të lëvizin. Ata janë në pritje të komunikimit me antarët e familjes së tyre, të cilët po përpiqen të blejnë atyre bileta. Në lidhje me reagimin ndaj dislokimit të trupave në kufi, vullnetarja Melissa Williamson thotë: "Jam votuese, unë kam fuqinë e votës ashtu si gjithë të tjerët. Prania ushtarake do të jetë në gjendje të mbështesë vetëm patrullimin e kufirit dhe mund të merret me planifikimin e mbështetjes mjekësore dhe ndërtimin e qendrave të strehimit të përkohshëm."